Këshilli i Bashkisë Shkodër ka zhvilluar mbledhjen rradhës për marrjen e shqyrtim të 6 pikave të parashikuara. Pika që ngjalli me shumë diskutimi ishte projekt vendimi i miratimit të dhurimit të impiantit fotovoltaik për shkollën Koli Dromeno, dhurat nga Euroelektra SHPK. Këshilltarët kërkuan sqarime përse ishte përfituese pikërisht kjo shkollë dhe jo një tjetër dhe kush përfiton nga energjia që emetohet. Kush janë përfituesit nga kjo energji? Se pikërisht as gjell kjo shkollë. Cilat arsye për shkak numrit nxënësave, për shkak një arsye tjetër, për shkak të vendit ku është shkolla, për shkak të banorëve, nuk e di domethënë, arsyeja thjesht, kjo ishte ideja. Lidhur me këto pyetje, si nën kryebashkiak Onit Bejleri, ashtu edhe drejtuesja e drejtorisë së mjedisit Aida Shllaku, sqaruan se kjo kishte qenë kërkesa vet investitorit. Arsyeja e parë është ne nuk mund t'i kërkojmë domethënë çose është një donacion, dhe ai vjen tek ne me këtë qëllimin, duhet bëj donacion për një shkollë, një kopsht, ne nuk mund t'i themi pse po bëni këtë dhe jo një tjetër. Si procedurë ka iniciu vet kompania në lidhje me një nga shkollat. Ajo ka bënë studimin e vet në lidhje me kushtet teknike, tu fillu prej të tarraca, prej të djallëzimi dhe ato kanë shprehë interesin për ta bënë pikërisht tek kjo shkollë. Kompania ka paraqitur në paragrafin e 3 të relacionit suaj. Subjekti Euroelektra ka paraqitur pranë bashkisë kërkesën për instalimin e impiantit fotovoltaik në shkollën e mesme Koli Dromeno në qytet. Pra, është shumë e qartë që vetë subjekti ka erdhur dhe ka paraqitur këtë kërkesë. Në këtë mbledhje diskutuan dhe u miratuan projekt vendimet për fondin shtesë të ndihmës ekonomike, subvencionimet për banesat me kredi dhe kostot e ulët, mbarështimi i pyjeve dhe kullotave, ndihma për ndëmet nga zjarri, ndryshimet në strukturën e komisionit të përgjeshëm të Këshillit Bashkiak, si dhe miratimi i dhurimit të impiantit fotovoltaik për shkollën Kol Idromeno.